Sa kisha pritur për këtë moment. Më thua mua. Ajde mbyllim, ajde. Vigjo, më kemi sjon pas. Iktashi. Shikom, okay. Se kemi super të ftuar në studio. Si ishte masterclassi? Ç'u ndodhi aty brenda? Dhe pse ishte kaq shtrenjtë njerëz? Flasim që ishte 400 euro bileta. Atëherë, masterclassi ishte një eksperiencë totalisht e veçantë. Mendoj se i kishte të njëjtat standarde siç bëhet edhe në vende të tjera, të paktën për make-up artist që kanë famë botërore. Ishte kaq e shtrenjtë sepse nuk ishte thjesht masterclassi, nuk ishte thjesht eksperjenca e të parë të mësuarit të trikeve që përdorin make-up artist të huaj, por ishte edhe një goodies bag, quhet, që kishte të produkte që kishin vlerën 400 euro. Pra, ti pagove lekët, po e more. Po i mora mbrapsht në produkte. Kështu që ju çfarë prisni, doni dhe dhurata edhe të paguani 20 euro.